Njëriu shkrumbuar brenda mjetit të tij në qytetin e Elbasanit, ngjëria është regjistruar në orët e para të mëngjesit të kësaj të hënë, rreth orës 2:20 minuta, teksa mjeti tip Benz me të cilin po udhëtonte 24 vjeçari Flodian Korançe ka dalë në rrugë e përpazoi është përplasur me rrethimin e një servisi makinash në afërsi të ish kombinatit metalurgjik të Elbasanit. Menjëherë pas përplasjes mjeti është përfshirë nga flakët, ndërsa 24 vjeçari në momentin e përplasjes dyshohet se ka qenë pa ndjenja e përpasoi edhe është djegur brenda mjetit të tij. Dyshohet se shkaku i përplasjes ka qenë shpejtësia e madhe dhe përgjumja drejtuese të mjetit që çoi në fatalitetin e tij. Grupi hetimor ka marrë të gjitha materialet e nevojshme, njëkohësisht ka administruar dhe pamjet e kamerave të sigurisë, të cilat do të hedhin dritë rreth aksidentit që i kushtoi jetën 24 vjeçarit Flodian Korançe.